Po, mendoj, për arsye se deklaratat të tilla vin nga partitë opozitare dhe janë pasoje drejt për drejt e koalicionit Levica të 5 nëntorit të vitit të kaluar në tavolinën në të cilën ishin ulur të gjithë këta që janë participient pjesëmarrës në këto protestat e këtyre ditve. Ju e pat dhe dje vetë ishi dëshmitar të një incidenti të inskenuar nga aktivist të VMRO dëpëmnejës Levicës dhe Aliancës për të prodhuar incidente dërretnike. Shqiptarët nuk janë pjesë e këti konflikti. Shqiptarët nuk do të lejojnë bëhen pre e të gjitha këtyre skenareve për të bërë viktim dhe për të bërë fajtori kujdestar për dështimin e Curisë së Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian. Apeloj deri tek gjithë qytetarët shqiptar që të përmbahen, që mës të bëhen pjesë e këtyre skenareve o gurzeza, të cilat kanë vetëm për qëllim që t'i shërbejnë agendave ruse në Maqedoninë e Veriut dhe për t'a larguar Maqedoninë nga Bashkimi Evropian. Çfarë akuze politike? Që po nuk ishin ato pjesëmarrës? Kush e organizon protestën? Levica, VMRO DPMN, nga ana tjetër, dje ishin aktivistë të Aliancës. Pa marë parasysh motivet, dje kishim rrezik për eskalim të situatës për incidente ndëretnike shumë më të mëdha nga ajo që patë. Dhe u desh shumë përpjekje për ta parandaluar atë situatë dje. Institucionet e vendit, Ministria e Punëve të Brendshme, Prokuroria e vendit, me një herë të ndërmer hapa për t'i zbuluar dhe për të nisur procedur dhe gjitha tyre që provokojnë incidente, që i shkaktojnë incidente, që marrin pjesë në incidente, që nxisin dhunë dhe etnike dhe që po nxisin dhunë dhe institucioneve të vendit.